në gjithë këtë zinxhir, pse dikush duhet të mendojë të bëhet investitor? Kjo është pyetje shumë e mirë, dhe të falenderoj, në fakt, sepse është pyetje që has shpesh, po është edhe me goxha rëndësi. Po prapë edhe tjetër do t'ja pikpamjen time të paktën, jo pikpamjen që mund të mendohet zakonisht në standard se cila është. Kur flitet për investitor angel, ose angel investor, ose business angel, ka disa mënyra se si quhen, janë ata investitorë të cilët futen në lojë atëherë kur askush tjetër nuk është i gatshëm që të ofrojë suportin e vet financiar dhe të investojë tek kompani. Pra, kryesisht sepse kompanitë ose startupet janë shumë herët dhe nuk kanë prodhuar akoma interes mjaftueshëm dhe si në çdo Google, në çdo Facebook, në çdo startup që neve sot janë kompani gjigante të cilat i përdorim çdo ditë, ka pasur gjithmonë një angel investor i cili ka investuar herët dhe ka qenë ai që në fakt ka jo vetëm pjesën e kapitalit, se kapitali sot mund të merret kryesisht edhe nga familja, miq, shokët, edhe nëse nuk arrin dot që të merret kredi ose në mënyrë tjetër, që nuk është modeli i startup zakonisht. Dhe investitori angel në fakt rëndësinë më të madhe ka për shtysën që jep një startupi, për ta nxjerrë atë nga si më thënë, nga ajo zona e vdekjes, që është 80-90% e startupeve që janë destinuara të dështojnë. Dhe prandaj ky lloj investimi është një lloj diversifikimi për të përgjigjur pyetjes, për shembull nëse dikush investon vetëm në real estate, investon në pronat patundshme, dikush tjetër investon vetëm në Bitcoin, kjo është një asset class tjetër në cilët investohet, ka një mënyrë tjetër se si investohet, pra zakonisht ka një portofol investimesh për të shkuar dhe për të diversifikuar portofolin brenda. Pra, duke qenë që gjasat janë që 20-30% e këtyre startupeve do kenë një rikthim në investim, sugjerohet që të investohet në një numër të caktuar startupësh në një produkt të caktuar, por rikthimi është një rikthim i cili është vetëm një mënyrë që ti mund të bësh një rikthim të tillë me biznese legale. Pra flitet 5x, 10x, 100x, dhe njëri nga këta startupet në portofolin tënd mjafton të rikthej këtë dyshifrorin me X dhe paguan për gjithë investimet e tjera të cilat nuk kanë ecur.